Ndonë se ende nuk ka kumtes nga ky takim, deklarimet e pjesmarzve para filimit të këti takimi, paralajmruan se qështje e kufive përkatësisht ndryshimi apo korrigjimi kufive ndërmjet Kosovës dhe Serbis do tjetë një nga temat e diskutimit të pjesmarzve të këti takimi. Kështu, ministri jashtëm Gjerman Heiko Maas, me të arritur në Vjen, ka ripërsëritur qëndrimin e vendit të ti lidhur me këtë qështje. A i kishtë deklaruar se ky veprim mund të hapë shumë plak të vjetra dhe se një diskutimi til është i gabueshëm. Ndërkaq, për ministrin e jashtëm finlandez Timo Soini, ideja e korrigjimit të kufive është e rrezikshme. Është deklaruar edhe presidenca austriake e BE-s. Ndryshimet e kufive, sikurse e kemi parë her pas here, nxjerrin probleme, ka thënë ministria jashtme e Austrisë, Karin Neisel. Ajo ka thënë se diskutimet për Evropën juglindore do t'jenë në përputhje me zhvillimet në muajt e ardhshëm me fokus zgjerimin.